Në këtë video do të shohim vendet më misterioze në botë, nga trekëndëshi i Bermudës deri tek piramida e Gizës, nga ishuj Dos deri tek ishulli i Pashkëve. Bëhuni gati dhe le të fillojmë. Përpara se të fillojmë me këtë video, bëjeni subscribe këtij kanali dhe klikoni ikonën e ziles që të njoftoheni për çdo video të re që ne postojmë. Jeni duke hyrë thellë në Sahara. Çfarë është ajo në horizont? Duket si mbetjet e një qytetërimi dikur të lulëzuar. Pranë qytetit të Tiaret, 240 km në jugperëndim të kryqytetit të Algjerisë, ju mund të gjeni 13 monumente të mbuluara me mister. Shihen qemere nëntokësore dhe ndërtime të tjera prej guri. Ato janë ndërtuar midis shekujve të 4 dhe të 7. Disa dhoma janë të ndërlidhura me një labirint. Ecja nëpër të zgjat rreth 2 orë. Njerëzit që dikur banonin në këtë vend, kthendin skena gjuetie dhe figura kafshësh në mure. Studiuesit besonin se vendi ishte ndërtuar si një vend pushimi përfundimtar për familjen mbretërore, por nuk ka asnjë mënyrë për ta vërtetuar atë. Dhe qyteti i braktisur në shkretë të tjerë mbetet një mister. Po për sa i përket ishullit të kukullave, ndërsa kaloni përmes një kanali të lashtë aztek, do të gjeni këtë ishull misterioz. Qindra kukulla të braktisura gjenden të varura në pemë. Ka kaq shumë sa që humbisni numërimin. Legjenda thotë se ishte një burr që i vari atje. Ai vendosi që një nuk mjaftonte. Kështu ai e kaloi jetën duke varur kukulla në pemë. Vërtet diçka është e frikshme. Me qëra fjala tek gjërat e frikshme, në tokën e shkretëtirës meksikane ekziston një vend i quajtur Zona e Heshtur Mapimi. Njerëzit thonë se atje nuk mund të merret asnjë radio apo ndonjë lloj sinjali tjetër. Unë padyshim nuk do doja të humbisi atje. Në veriun e largët të Kanadas, shtrihet liçeni jo mikpritës Anxhikuni. Është imbuluar me borë dhe akull për gjysmën e vitit. Dikur ishte shtëpia e popullit Inuit, por diçka e tmerrshme i ndodhi gjithë këtij fshati. Çfarë saktësisht? Ky mister është ende i pasgjetur. Në vitin 1930, Joe Label po kalonte nëpër një fshat që dukej i shkret. Ai vuri re se diçka nuk shkonte atje. Nuk kishte zhurmë ose ndonjë shenjë të aktivitetit njerëzor. Ai hapi dyert njëra pas tjetrës, por askush nuk ishte në shtëpi. Banorët e të gjithë fshatit ishin zhdukur. Ata lan pas 700 slite. Askush nuk ka mundur ta shpjegojë këtë zhdukje deri më tani. Një nga misteret më të mëdha në botë janë piramidat e Gizës. Vetë piramida e madhe e Gizës mendohet se u ndërtua si një vend pushimi përfundimtar për faraonin Khufu rreth 4500 vjet më parë. Mbetet e pashpjegueshme se si egjiptianët arritën të ndërtonin piramidat, pa asnjë teknologji të disponueshme për ne në ditët e sotme. Piramidat përputhen me brezin e Orionit dhe të gjitha ndodhen drejt veriut. Parku kombëtar Yellowstone është i njohur për bukurinë e tij, por edhe për disa aksidente të çuditshme. Për shembull, në verën e viteve 1929, qindra njerëz që vizitonin parkun u sëmurën. Gjithçka filloi me 6 punonjës, por shpejt u përhap në stafin dhe mysafirët e hoteleve të ndryshme. Deri më sot nuk dihet se çfarë ndodhi. Njerëzit nuk hanin të njëjtin ushqim, as nuk pinin nga njëti burim ujë ose të qëndronin në të njëjtin hotel. Pra, sigurohuni që të jeni vigjilent për ndonjë gjë të çuditshme, nëse ju ndodh të jeni në këtë zonë. Thuhet se lumi nid në North Yorkshire i kthen gjërat në gur. Njerëz nga e gjithë bota vinë për ta parë këtë fenomen me sytë e tyre. Turistët dhe vendasit udhëtojnë atje për të lënë sende të ndryshme në pusë. Një biçikletë e braktisur në pusë u shndërrua në gur disa vite më vonë. Një rrush pellushi i vjetër u bë një copë guri. Shumë besojnë se kushdo që do të hynte në këtë ujë do të kishte një fat të ngjashëm, por sipas shkencëtarëve, ky është thjesht një fenomen natyror. Uji lokal është i pasur me minerale që formojnë një shtresë rreth objekteve. Është kjo guaskë e fortë që i bën të duken sikur janë prej guri. Tani si mundet guri të lëviz vetë mbi tokë? Në Playa Race Track, një shtrat të thatë liçeni në parkun kombëtar të Luginës së Vdekjes në Kaliforni, gurët lëvizin vërtet. Këta shkëmbin lëvizës janë vërejtur që nga fillimi i viteve 1900. Vendasit besonin se erërat e forta i shtyn përreth. Teoritë të tjera përfshin fusha magnetike. Trekëndëshi i Bermudës është një vend famëkeq i njohur në të gjithë botën. Aty dyshohet se janë zhdukur mbi 50 anije dhe 20 aeroplan. Misionet e shpëtimit nuk u kthyen më kurrë gjithashtu. Ndodhet në brigjet e Floridës, në mes të oqeanit Atlantik. Zhdukjet e pashpjegueshme datojnë që nga mesi i shekullit të 19. Ekzistojnë teori të ndryshme se pse anijet dhe aeroplanët zhduken në këtë rajon. Disa prej tyre pohojnë se zona është thjesht jashtëzakonisht me mjegull, gjë që e vështirëson lundrimin. Një teori tjetër thotë se metani që ngrihet në sipërfaqen e oqeanit mund të jetë përgjigja për këtë mister, por asnjë teori nuk është vërtetuar ende. Në vendin malor të Pakistanit do të gjeni qytetin e humbur të Mohenjo-Daro. Ky vend i lashtë arkeologjik daton në vitin 2500 para erës sonë. Shkencëtarët besojnë se qyteti është ndërtuar nga qytetërimi i luginës Indus. Këtu shohim një rjet rrugësh të planifikuar mirë dhe shikojeni këtë sistem të përpunuar kullimi. Askush nuk e di se çfarë ndodhi me njerëzit që jetonin në këtë qytet.
E vetmja gjë për të cilën shkencëtarët janë pothuajse të sigurt është se duket që diçka i ka dhënë fund jetës së tyre me një herë. A është zgjidhur më në fund misteri i ishullit të Pashkëve? Ju ndoshta keni dëgjuar për statujat monolitike më gjepsëse që qëndrojnë në këtë ishull polinezian. Statujat e quajtura Moa peshojnë deri në 90 tonë. Ato u ndërtuan nga njerëzit Rapa Nui. Se si arritën të transportonin statujat mbetet e pashpjegueshme. Studiuesit nga Universiteti i Kalifornisë besojnë se statujat e ndërtuar për ta bërë tokën në ishull më pjellore. Dhe gjëja më e çuditshme, analiza ka treguar se zonat ku qëndrojnë statujat Moa janë me të vërtetë pjellore. Pylli i harkaur në Poloni është i çuditshëm, për të thënë më të paktën. Një grup pemësh me formë të çuditshme duket si diçka e dalë nga një film fantastiko-shkencor. Pylli është shtëpia rreth 400 pishave që u mbollën në vitin 1930. Të gjitha fillimisht përkulen drejt veriut dhe më pas vazhdojnë të rriten drejt. Askush nuk e di me siguri pse ndodhi kjo. Pylli përreth është plot me pisha krejtësisht të drejta. A ka një krijesë monstruoze që jeton në fund të liqenit Loch Ness në Skoci? Pavarësisht nëse është një mit apo realitet, sigurisht që është drithëruese. Legjenda e përbindëshit të Loch Ness u shfaq dikur rreth vitit 1933. Që atëherë, njerëzit kanë pretenduar se kanë parë dragonjë, përbindësha prehistorik dhe gjarpërinj deti në liqen. A do ta dim ndonjëherë të vërtetën? Pelgu Wharton në brigjet perëndimore të Australisë është shtëpia e fenomeneve gjeologjike më të çuditshme. Aty ndodhin tërmete të mëdha njëri pas tjetrit. Kjo nuk do të ishte befasuese nëse zona do të ishte vendosur mbi një vijë thyerje ku takohen dy pllaka tektonike. Por nuk është kështu. Zona ndodhet në pllakën australiane, por studiuesit besojnë se një vijë re e thyerjes mund të formohet atje. Ky është i vetmi shpjegim i arsyeshëm për atë që po ndodh në atë zonë. Një nga vendet më të izoluara në tokë, poli i veriut, është tepër misterioz. Një vend me akull dhe zhdukje të çuditshme. Në fund të viteve 1840, një ekspedit prej më shumë se 130 personash, e njohur si ekspedita Franklin, u zhduk në atë rajon. Disa prova u gjetën 150 vjet më vonë. Një këpuc lëkure dhe copa shënimesh ditarësh. Kanali Mariana është vendi më i thellë dhe më i errët në botë. Pa dritë dielli dhe me ujëra shumë të ftohta, duket se ka pak ose as pak mundësi që jeta të ekzistojë kaq thellë nën sipërfaqe. Megjithatë, eksploruesit në det pretendojnë se dëgjojnë një tingull të çuditshëm që vjen nga thellësia e kanalit. Të dhënat e kësaj zhurme misterioze i bëjnë disa të besojnë se një përbindësh i panjohur jeton në thellësi.